Festivali ndër eventet artistike që është futur në listën e festivaleve më të mirë të muzikës pop dhe rock në botë. Këtë vit drejtuesit artistik kanë menduar të organizojnë në Kosovë, në parkun e Gërmis, në Prishtinë, e kjo për shkak se ky edicion mbledh shqiptarët që po bëjnë muzikë të mirë sot në të gjithë botën. Media në huaj dhe ato shqiptare bëri mbërritje e këngëtares shqiptare Dua Lipa në Kosovë. E rikthehet për të dytën herë në Prishtinë, në vendin e saj, pas dy vitesh. Performanca e saj do të shërbejë të gjithëve publikut, artistës dhe Kosovës, kështu ka deklaruar duke qenë Lipa, baba i këngëtares tani më të duar trukitur në të gjithë botën, njëkohësisht edhe organizatori i këtij festivali. Sunny Hill Festival ka disa qëllime, theksoi ai përpara gazetarëve të Kosovës, sepse synon të bëjë të njohur në të gjithë botën vendin e tij Kosovën. Targetoi publikun që mezi pret emrat më të mirë të skenës shqiptare në një festival të vetëm dhe të mbledh fonde për fëmijët në nevojë. Mbrëmja ka filluar me grupin Azhës Gudielli për të vazhduar me grupet Oda dhe Jericho. Pas tyre për herë të parë në Kosovë, është ngjitur artisti kosovar me famë ndërkombëtare Stanaj. Sunny Hill Festival vijon në datat 11 dhe 12 gusht në Prishtinë.